Rikthehemi këtu bashkë në studio, e pas marketingut ka ardhur për bisedën e dytë. Unë tregova që do ta kemi edhe një bisedë tjetër, duke marrë parasysh që gjatë kësaj sezone ka dasma shumë dhe mjafton me hyrjet e sociale, po shohim dasma nga më të ndryshme, dasma shumë moderne, po edhe tradicionale, të cilat po realizohen shumë bukur. E pastaj edhe çiftet po kanë dëshirë kur dasmat po bëhen virale dhe po komentohen shumë për gjithçka sa i përket dasmës. Me mua është Besart Hoxha në studio nga Joy Wedding Films, që të flasim më shumë sa i përket kësaj eksperiencë dhe dallimin ndoshta prej trendit nga trendet që vjen. Besart, mirë mbrëmje. Shpërndaj, faleminderit për ftesën, për gëzoj për misionin. Faleminderit për të përgëzoj për punën. Bashkëra vir. E pa lodhshme që po e bën. Ja je lodh, a halos i lodh? Jo, a lodhja normal, nuk tash me të rajt smuna, po a lodhemi mirë, po është e këndshme, se është puna jonë, jemi me fat që kemi një punë shumë atraktive, sepse çdo ditë është ndryshe, çdo ditë është ambient i ri i punës, a dhe nuk kemi në punë në zyre, çdo ditë kemi çifte të reja, çdo ditë kemi natyra të reja, njerëzve, a dhe në dasma të ndryshme, atmosfera të ndryshme, dhe kjo e bën shumë atraktive punën tonë. Edhe plus që e bojmë shumë pasion gjithë se cili edhe e dojmë edhe kur ta do një sanë mas ne e për një mashkon shumë alje gjithë shka. Po, Besart, unë ju ndjek në TikTok edhe për shoj që adha tje po postohen disa prej fotografive, andaj thashe dhe qiftet kur për realizohen bukur pastaj nuk e kam probleme dhe mu bë viral, për deri sa disa pampe për nga shkojnë këtu, ju keni qenë të pare që e keni bërë filmin, si film, pjesë të dasmave në fond të dokumentarëve, që pasaj të regojnë edhe love story, ja? Jo vetëm pjesën arktimit që ushim mësu me i pa maheret. Ka qenë e fështirë kjo? Fillimisht ka qenë e fështirë, sepse nuk kemi pas shumë referencat punës edhe në ashtë au dashme prezentu diçka që kam bojash që më një shumë i pranu dhe këta. Edhe kur kemi fillu, kur e kemi me kohë e kena pa që qiftet për një mapë i pranojnë shumë mirë, sepse nuk përdojnë veç sene shablon mirë, po përdojnë edhe sene pak ma interesant, ma personalizune. Dhe që ka qenë qëllimi jonë që me bo sene të personalizuara, me udalu se cilat dasën prej tjetërës, me udalu dasën a shpendi, sepse shpendi e ka një karakter vetën, e ka një lidhjet vetë që ka pëdi, edhe gjithë se cili e ka të storin e vetë, dhe ne që ata mundohë me shfaqë mënyrën sa ma mirë të mëndshme. Do dhe ju merë një pak nga koha juaj që me njoftë edhe qiftin personalisht? Po, sigurisht, na bile në kuadrë të ofertës i kena disa konsulenca pa pagesu ju të bojnë falja shifteve në mënyrë që mi kuptua ta ma mirë edhe përveç asaj që më shku edhe rjedha ditës o ma mirë e dasmës. Se të qenë që të industri na që one personalisht që 15 vite e partneri jam edhe ma shumë 17-18 i ka bo agoni, mirë po si kompaninë na që nja 6 vite tash e njojmë këtë industri shumë mirë edhe nashta prap në ndodhë më bëfasu, mirë po është ma fështirë më bëfasu na. E qifti është vishë njëherë për ta, dhe tash na gjithmonë mundohëm për mes të në konsulenca, me thonë në stakimeve, mi këshillu ata në qysh në shkuatën e dasë në sa ma mirë. Në mënyrë që edhe na me i pa qysh në shkuatën e mënyrë sa ma mirë edhe në gjërim qysh me dalë, mirë po, për shamëll, e kena shti sa në tre janë mënyrë që me majtë dita aty në mënyrë ma të mirë të mëshme. Jo se vedo, po edhe si kujtim për ta. Për shamëll, betimet ose letrat e dashnisë që ishti me bo. A i me të kujtim shumë i mirë për qiftin, për kretë jetën. Mas ne dokunajtin që i kemi si shërbim që bojmë intervjisat familjarve, edhe ajo, po bëhë shumë interesant se ata dasmort ose dikush i familjarve ka mundësi me japë ka një koment për qiftin ditën e natën e dasmes, edhe kujtim shumë i bukur që me të atëne, dikush ka një inside jokes të në forët të të në me motra me vlazningi. Që i kuptojnë vetëm ata? Po, i kuptojnë me që ata. Ose kështu vjerat e nonat, këna qef ka pak, mi ngus, mi thumbu, ka pak, a vdem për nëse. A janë klirëshëm qiftet? Janë bashkë punëtorë në pikën kure të regoni ide në ju i se si përdoni me realizu në dështa dokumentari, po i shonë disa prej pameve. Sa janë bashkë punëtorë, sa kanë dëshirë me dalë mirë, me aktru, pëthem kushtimisht? Jo se cile është i lirë, por na mundohë me nëzirë matë mirën për tëne. Ka një herë, kena material shumë a shumë, me disa qifte, me disa ma pak mirë, por se cile është e veçantë në formën e vetë. Na kuptojmë që që janë kritë njëjtë. Ka qifte që janë shumë a të kanë shumë para kamerës, shumë a dashtë në para kamerës, edhe e kena nështë a matë letë punën. Mirë po, me se cilin, qëllimi onë është që se cilit një dalë dita atëne, ta manë qysh është. Sa ma rale, mund shumë bile dhe ma mirë se sa që është, në mundu mi paracitë në vedo. Kështë që në mundu me së një sforcu fartë, okej, nësë është një personaj me shkët kërësisht pak ma shumë hezitojnë, gjinja femnore e në matë gacë me bo sene ma kreative jashtëtis, në ashtë ta spedi, në përgjësi gjinja femnore janë ma detajiste, edhe në dasë ma i ipën pak ma shumë. Me shkët pak ma shumë hezitojnë edhe, avden, bile ka njëherë këtë vinë me shkët në folë për dasë ma e kështoj, thëmë,
mes hajde vetë se badjava foli, në fund ka më fol shefi, edhe në që adhe në fund këtë detajt e vendos nusja, sepse bot ma shumë rëthëne, ma shumë, është ma rëndësishme për to dita martes. Dyqysh për të dy palet është, më mundam më thonë se spërguzej me përgjësu, se ka përjashtime, mirë po vetë jënë ma t'japë në ma shumë da i dasmë, sa vëdhen, mirën me detaje. Jo veç në ashtë të ndasmë, për përgjësi gjinë ja femërur janë me detaji, se kështu në ashtë ta, në përgjësi për thonë. Edhe tash edhe ndasëm del që kja, me shkujt pak ma shumë, hajde se mira me mu, me hajde se krym pun, hajde. Po, atë veç me krym pak pun ma shumë. Ka dhe asë rasët kërit bëfasojnë me shkujt, apëten, shumë kanë qef me dalë. Po, i lirojmë shumë, apëten, e shabë për shumë shumë qifte, me shkujt, apëten, jënë shumë të ngurët, në vëllën. Edhe kur të ashojnë vetën, o, apëten, se këm prit, nuk jam qështu, nuk jam fotogen, apëten. Kështu që fanat janë më të lira para kamerës, normal që shumë alet është me to, me të kazë drejten. Kur i shok të video, ka njerë e shoja nisi me pa dhe vetën. Në të video dhe të e menua dhe dasë me në temë që është këtë mujtë me moralizu, po jo njerë nuk është... Interesant i shkonë. Interesant i shkonë. Në shumë qeve këshën bo. Prej këtëre procedurave, kur janë nisi, pas taj me takimi me qiftin, pas taj edhe dalja në teren me realizu e me gjëru, cila është më shumë të që të shian? Cila pjesë? Se tash parë që kjo personalizimi që mundohë me fut, është edhe emocionin e mundohë me fut shumë, kur t'ka emocion. Lëtë gëzimi, që kjo pjesë njeve na... A është tirë mosmetik që ato? Na mundohëm qëto momente me pa sa ma shumë kamerman që me zonë qatë moment. Për shambull, i bojmë qëto fërslu shikimet e para që i bojmë me nusët, kur t'jo në vella. Për shambull, shikimi i parë, në këtë ras pëshojmë babën me vajzën. Edhe shikimi i parë, për shambull, na e kemi shti që të sanë baba me vajzat kur shijet për e parë, sepse unë e thëmë gjithmonë edhe është sanë i dishëm, dashnia parë e vajzë është baba. Edhe tash, kur të ashen vello vajzën, e interesant që i do këtë që mja jabë dikuj, abene edhe është pak fështirë, mirë po është një emocion shumë e veçanë se ata lotë që qesin prindrit, babat në këtë rast, nuk janë këmërzije, po janë dyqysh është një farë miksi, që është shumë fështirë mi përshkru, po na në vidë do qesin masë mirë të në mënyrë matë mirë të mëndshme. E që to, kur të ka që emocione që flasin për vajzat e kështu, janë shumë veçanta, mas në edhe meshkujt, si të ka reagime, për shumë, për janës dëndër, të adin ka njerë ngucion e ta kur ta bojnë fërslukën, një thëmë ta kem, ki me kajti e sena, ja me qëfar të kajti ma bojnë, edhe ka shansë me kajti. Edhe ndodhë gjithmonë? Ndodhë edhe kur qajnë, abden se të na është halo aja që nuk je burë nëse kanë, abden, nuk du të me qenë që ashtu është emocioni bukur, abden, edhe na për shumë si produksione konsiderojmë shikimin me vello, që kjo takimi nusës edhe dhondrit me vello, me tesha katë e dhondrit është në ashtë ta njën api momente dhe ma të rëndësishme dasme, se diqysh këtë dasme bëhet për qaj moment më kona, abden. Mas një pjesat që rëmënis është që po do me gëzu me tjertë. Mirë po qëto letrat e dashnis, kur të shijen për të parë si dhondrë dhe nusë, janë shumë dveçanta për ata. Se Rumënia është pegizan që dashnit ju i bashkë me tjertë, mirë po në qëto momente të fërslukit, të letrat, me prindë kur të akon, janë që neve shumë në emocionojnë. Është shumë interesant. Në gjuhën në rrjeteve sociale, dhezin gjithmonë dasmën. Sidomos në rrjete sociale, sidomos në TikTok në këtë rast. Unë e kom pa disa prej videove që ke publikuar, se nuk mjafton me ditë, s'ka nevoj me ditë gjuhën shqipe me mua emocionu nga këto video. Kom pa që një audiencë e huj i ka bërë share dhe ka komentu në këto video. Ka qenë ndoshta kjo ideja që me parë dhe një mas pak më të madha, apo me qëndru vetëm te? Na realisht kemi përveç, na kryesisht audiencëa jonë, ose klienta tonë jënë të diasporës, edhe me thonë drejti nga kanë qenë atë parë që nga kanë përkram me qëto shërbime tona pak ma jashkutis, kështu me thonë drejten, edhe nga kanë përkram me ide tona dhe mes me qenë ata nështë i këshim bu këto se kur s'ki përkram me bua dhe dështan. Kështu që edhe pse jemi mundu gjithmonë mi shty që canë. Edhe ata folin gjermanisht e frangishtet, gjitha gjuhët, se ata ma bojnë pa bënë në gjuhën në frangë ose gjerman ose diqka, e thonë po mërë falin gjuhën e juj, interesanta mu përqu që e mesasht, qështë do që ata njën e mes veti. Edhe ta shpishojmë që e nga të kopë, poshojnë edhe klientat e jashtë nga që për Gjermanisë, për Zvicrës, sepse përshkak gjuhës, mas një polidhet tregu, edhe interesant, po nuk i kena klientu në veçqitarve, po edhe tujtë, se ta shpishojmë, që ka pëndodhe dhe këto martesat ndërkulturore, për shumë dhe shqiptar, polak, abden, ose nusja është e huj, dhondri është shqiptar, ose anasjel tas, e tash piprek mas një, po është, ajo, gjësyshe motra vlavja të në fërshinja. Përshin dhe pak një nacionalitet tjetër. Po, nacionalitet tjetër. Aden është interesant shumë. Po nga viti i kalume dhe nga dy vitet e kalume, po themi kështu, po vrejnë një dalem në qasje të gjirimit, montajës? Po vrejnë një dalem shumë masë, se tash ka marë këgja një masë që kjo ideja, që të senet e reja që kena një kuadru,
e që besa dhe shumë produksionet tjera dhe edhe kompani tjera e në të përqafu dhe në të boqicen, që o shumë okej, okay, sepse të ke fundi dhe qëllimi veç me pasë janë dhe matë bukra. Edhe tash e kena është përthama shumë alet, për ne te për malet. Apo dhe në tash vje klienti, edhe ajnë nuk ki nevoj më mi spiku kur gjo, po ajve që din që ka është dokonajti, që për shamu dhe kena është ti që shërbim të rritë dokonajt, në ashtë ati mundësh me smidit se ti s'ke lumtu për dasma, po një klient që lumtëm për dasma, adin që dokonajt, është kjo me intervista që e bojmë natën. Edhe tash ai po vjen për ullet edhe po thot, unë po du dokonajtin, s'ta me intervista. Edhe për ne jo shumë alet, se na adim qka po dën ai, qysh po dën, qysh ka më dok, edhe po shumë alet, te për malet edhe jena shumë të lumtër që kena bo që të ndryshim në industri tonë. Apo jena... Okay. Ja, zakonisht lumtur. Besa ka qenë gjithmonë pasioni për fotografin, për videon, edhe kur ke qenë më i ri dhe kur ke qenë më i vogël. A ndër si si rjedhoje, çysh je rritë dhe çysh ke jetuar më herë? Mundam me thon, unë për shkollës mesme punoj me video, edhe me fotografi. Kam filluar me fotografi, mas shkollës mesme kam vazhduar me video. Edhe pse kam studiuar se anë tjera ose kam studiuar në një fushë tjetër, gjatë gjithë kohës e kum lën anash, përmëndaj kum bajt anash qitë pasion edhe kum vazhdu, pa vërësisht far dhe përmëtari e kum bo një jetë, unë e fotografinë edhe vidën gjithmonë e kum bajt anash, edhe si do mas me vidë, po thamash, kjo është abojmë edhe sëtë, edhe si i vogël nuk është më kam përmend, prindë që kum pas në italian dhe qanë, si në ashtarës këna pas kamera, se në ndinë s'këna ditë mi shfaq, po tash më përcjell gjithka, dhe me vidë, jam gjithka me vidë, jam gjitho hap me vidë edhe më përqen shumë kjo. Po më pëthuaj se dhe për shkollës me asë me kurët, nëse logaritë ashtoj bjeko gjatë vjetë, një 15 vjetë që jam qitë industri, edhe e mundon edhe me një këtë trendin, edhe është, por, adin e më përcjell shumë gjitho hap tjetës. Okej. Dasë më tënde, që shkemi realizu besat? Halon, nuk i kena bo planin, nështë tamë kështu... Kujdo mi a besu? Self-shooting. Po, ma shumë se vetës kërkuj tjetën, abden, a kompanisë që, sepse nuk është gjoj, nuk është veçbësarti, është agonion, ekipa shumë e madhe mrapa, janë shumë energjik, janë te për i lumëti që bashkëpunoj me se cilin për të ne, edhe kretë punojnë që gjoj me konë këtu kështë, edhe me konë hala ma mirë, edhe kretë punojnë për gjojnë, edhe unë edhe agonion, edhe kretë djemë që punojnë, e thëmë, s'ka shefa, s'ka kur gjojnë, a kretë punojnë për gjojnë që mu rritë si brend, rritët si brend, rritën edhe ata kështu që bashkarisht, e kështu që është ekip shumë e madhe. Se cila dasën, për shemull, shpen e ka, se na nuk punojnë ma shumë se dy dasë ma ndit, edhe se cila dasë me ka regjisorin e vetë që i të rëgën qiftit që shka mosin dhe i kamerës. Tash, se cilë regjisori ka dhe dy kamermana dhe asistendin që i të rëgën edhe qysh me gjiru edhe ka me gjiru cilin anën, për shumë dhe qiftin kur t'ullim e ta, mundohë mi kuptu edhe cila është anë aty në ma mirë, edhe në qysh me dalin vidë ma mirë. Sidomos për nusët ma shumë, kjo është kjo pjesë e dhondrat. Kur t'i pyta, abdin, a kina e anë ti matë mirë, që den ma mirë, jo, vëlla, zdi, adin nuk është që dihin fort, e nusët e dihin paka shumë vetë, abdin, që t'onë ma bojnë e ka matë mirë. E kështu që nusët është pak ma letë, po prapë më ndohë mi qitë, se qëllimi unë është mi qitë ata sa ma mirë. Regjisori, asistenta... Edhe në fund, një përqy vetja. Regjisori, asistenti, punojnë për të dasëm që me dole veçan. Që kjo ka staf shumë rapa, gjojt, jenë montazhjera, mas ne kjeti kisha dashmi përshëndet, që adin një vetë orën, ka 2-3 javë, dhe që aty në silët, bilin ajin e në kry muzika, aty në këtë mëntojnë, ka njëra, adin. I dim sakt këto pjesë që i kanë, i dim sakt pjesë e të në që i folin ata, adin edhe, bilin a mesin, këtë folin ata, diçka në metin kry edhe një javë masë, që ka pëthojnë ata, qiftet, i dim sakt. Por mos pëfolim ish për dasma, se për dasma pëfolim edhe pëshojmë edhe komentum, dhe i tashme kam një fotografi shumë bukur, që këto kohë të fundit është bo publike edhe lidhja e dashurisë, edhe pjesë e romancës, një love story shumë i bukur, që ty djenë pa love story shumë, po më duke love story ytë është pak më ndryshe se nga të tjere, sepse me shoqen teme që atë përshojnë Adelina Hasanin, prezentusën e një orë, besartin e kemi krasaj, tashe sa kohë besart? Tashe e thua e se 3 vite e nga bashk, edhe love story e on ka me dalë shumë interesant bësej, edhe jo veqe një këtë industri, po përshkak që edhe lidhe e me Adelina është shumë e veçant, unë e konsideraj edhe Adelina është veçant, mas ne edhe lidhe e bëhet halama veçant, kështu që po bësej që ka me dalë interesant e love story, edhe tashojmë i shala sa ma shpejtë dhe na. Halo, nuk kena borët i që ka nëjë plan më konkret, po... Okej. Po. Be besojnë që Adelina ka me qenë bashkëpunu se kur vjen puna të këto? Po, kush mundu më konë ma shumë se Adelina që... Ajo, krejt... Anën e mirë i Adel, krejt... Krejt jetën para kamerës, nuk e di kush, unë ma shumë i tut nga vetës, dhe unë e gjithë mund më pa kamerës, edhe fështë tash e akum i zlone pak para kamerës, me dojnë.
Po Lina, s'u di kush mundet më mirë se Adelina me dal në video, kështu që. Okej. Po, jam shumë entuziast. A vetëm po që thash para që kjo pjesë e emocionit, unë edhe unë paramendoj pak si çan, kur tash Adelina me vello është ka më kohën edhe unë po besoj shumë emocion e veçantë, edhe unë jam si tip kështu i ndjeshëm, edhe besoj që kam i përitur pak shumë Adelin interesant. Unë Adelinën e njoh tash shumë vite. Po shikuesit e njohin përmes ekranit, të njohin përmes emisionit, por pak ndoshta munden me edit pak këtë pjesën romantike, pjesën në qef qushash. Qush është Adelina këtë pjesë besar? Adelina, unë... A është që ashtu si në emision? E busqesh, tash njerët në cimë në padinë në gjithmonë të busqeshën, për fatë edhe njëtë shumë e busqeshën, edhe këtë njerët që i ka ofër edhe mundohet të mishtimi, është njeri, në anglisht thonjë people's person, që i bje njeri njerëzve, edhe kone ka ofër e bën për veti, edhe qështu është edhe njëtë, po sigurisht që normal njëtë nuk është veç të kesh, i kena edhe në ato momente tona që jena në ashtatë, kena ato grindje tona që është shumë okej, po kryesisht është e busqeshën edhe shumë përkrase, shka shumë rëndësishme, se na për shemë gjatë sezonës dasmave, na bjenë me najtë dinë shumë vonë natën, 3, 4, saba, 5, saba, shumë shpeshe e zohë dhe që të më pritë, ose u konë të bu në ajsanë dhe më ka pritë, edhe më rejtë gati, edhe që kjo shumë interesantë. Do një dasë për Alo, nuk kena vendosë diqka konkrete, po kur ta vendosim, ti keme qenë një ndërtëpartë, nështë ta si të shtarë spedivec, ti kemë u ponë edhe mirë, më napa ka mirës në ndërtëpartë për bësaj. Okej. Kështë që, jenë. Ja, interesantë shumë. Është një lidhje shumë e veçantë që kam me Linën edhe shohë nga vazhdo në qështë. Okej, së unë e këmë po nga ofrë dhe lidhje një ushtë dhe që parim deri shumë dhe që i tërgova dhe pak të emocione krasë asaj profesionalit që apajlem. Dhe sartë parim deri shumë që ishë në studio. Po, parim deri ty shpend, nëse kësha mujtë me shtu dhe diqka, sa arroba më për mentër. Joy Wedding e ka pas këtë pjesë në film për mrapa dhe gjithmonë Prej vit, po japë një lajmë pak më ekskluziv, prej viti 2024, Joy Wedding Film ka me fillu dhe me fotografi. Okej. Dhe klienta tonë, pas shumë kërkesa ato në gjithmonë ka qenim, sepse s'pibon edhe me foto, sepse stili ju i videova shumë e veçantë, e besojme edhe foto ka me qenë veçanta, kështu që na jemi shumë entuziast, me zirë po prejsim me fillu për vitin 2024 dhe me foto, ka me qenë shumë sanët mira që këna me bo, qysh këna si edhe rësi me video, ka me qenë me foto, Po, me qenë se është janë emocionit bukra që këna me për cilë dhe për mes fotografisë, një që shëboj me video se neve, që këna manë është feedback edhe ato, a i mëso, kur ta marën klienta ato një video, edhe kur ta shetë që farë emocioni për qënë që aja video, edhe kur ta mëndën që mas disa vjetë aja ka më qenë kujtimi të nejë vetëm, neve në manë që aja, nuk është vishë pagjesa. E bënë punën më më dërshore? Shumë, shumë është interesant, nuk di me ta spjegu, e që kjo energjie jemi është të se cili. A vëdhenë për shemëllë ishtim klientat, kur ta shojnë vedër me gjiru vetën. Edhe tash qaj emocion që për cilët, tash e qeshim në ekran edhe kretë mblidhe me shojmë, e është e shotë të gjithë se cilë është interesant, të kretë djemë që janë ato që punojnë, është që kjo emocion. Abdo në shumë interesant, se i doke që i punë ato në peka efekt. Po, që shpëthojnë, i leviz ata, që me thonë, i bënd të ndjeshëm ata, vedët të tënë, gjërimit të tënë, kështu që neve në manë që kjo, ajo nuk janë veç pare gjithë shka, kështu që ideja jonë është me vazhdu dhe shumë vite, mi majqit, energji, edhe mi japë video edhe fotot bukra për viti tjetër, qifteve. Jam ju sigur që falenderit krejt klientave për përkrojnë, për mbështjetin ideve të reja, edhe që na rinjë krejt kohën brapa. Jo, në shkëllime ty edhe jashtë emisionit, po edhe në emisionit gjithmonë nësi. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Ishte kjo biseda në studiet, flotë mundri me gjithë në kanalin zyrtarë të të shtatë një YouTube-et në pas pak. Ne tani do të shkojmë në aeroport bashkë me Dionën, ku Diona ka qenë atje dhe përveç që ka pa takimi shumë emocionuse, ka ndërvisuar edhe mërgjimtarët atje që disa kanë ardhë dhe disa përshkojnë, kështu që nuk përplasme shumë, e ndjekim bashkë materialin dhe këtemi prapë në era vetë.